Tina e Beja, ndërsa tani do të startoj ballavaçimin në thëron, aksioni i pari vendasve, Ahmet Bashir, i liri papin Bashir. Shirkon, ka distanca, Gjuani, sakt është. I kell plusi, centru, Gordon, mërë fund. Ahmet Bashir, po, e pat veprimin e Artis, i cili asiston për Erion Kast. Shirkon. Henrik Shirko, 12 me 8 rezultate. Erion Kastrati, Chris Harris. Dojnë bitur në qerikun e par. Daniels, Daniels, insiston, pjetë janë pranua. Ahmet Bashir. Ahmet Bashir, par mrekullia. 12, tentimin nga Gordon Nuko. Harris. Henrik Shirko, distanca e largët, mirë po, nuk ka as. Ken Brown, Kastrati, Pepa ja oferti, Erion Kastrati, tentimi, shënon. Ahmet Bashir, par mrekulli atje, Ken Brown. Ken Brown, provon, Armstead. Armstead, i sakt edhe njerë, Armstead. Malcolm Armstead për tre provon, Ahmet Bashir për Kastrati. Erion Kastrati. Provon e dhe Gzimurina. Ahmet Bashir. Pepaj, edhe njerë që lën nga distanca. Këtë një, tërë me tani, të qashtën nga dy tentime të sakta. Për Ahmet Bashir, Hendrik Shirko. Asistimi ja. Will Daniels. Will i vituar ka. Chris Harris. Chris Harris. E për dalëshëm. Amin hot për Erion Kastrati. Më që amin në këtë pjesë të parë. Gzimurina e sakt. Pas pik nga Gzimurina. Kastrati. Erion Kastrati. Për të... Fanon Bun, Joko. Arin që atë kombinoj me Mikael Tmusic. Tentimi ga një pozicë. Bunjoku. Agon Bunjoku. Shënon treshe. Atër e ka Ardit Pepaj. Musa Mala. Shënon me Gabin Pe. Ken Brown, Drilon Hajrisi. Andrew Gordon. Shënon. Ahmet Bashir. Ahmet Bashir, top. I rëmbyer nga Erion Kastrati, Mikael Tmusic. Ken Brown, fond, ryri ishte kjo nga Malcolm Armstead, cili shkon deri në fund. Nuk shënon mirë, po aty është. Epsha në vazhdimësi në ndjekje të rezultatit. Henrik Shirko për tre, provon edhe Shirko. Krypqës. Ja kë pasim në thellësit. Ken Brown. Drillon Ajrizi për tre provon. Ahmet Bashir insiston. Arin që të realizoj me Gabin Pe. Të musit që Ken Brown. Ken Brown ga distanca nuk qëllon apo po. Për shumë ko. Si njën nga pamjet më të mira në palesin pik vëndaset. Zemorina nga distanca, në safirët. Drejnë në Ajrizje, shënan. Andrew Gordon në anën e. Henrik Shirko në anën tjetër. Henrik Shirko edhe pse. Për... Bunjaku për kre. Zemorina, Pepaj. Dërpasim për Zemorina. Në po që sa bukur. Në pasum djetë. Avantaj brej, 2 pikve nga vendasit, mirë po. E 5 me pik 2 shifrore të Trepça, Bunjaku nuk shënon. Si ka njëra si ashtu nga skuadra tjetër. Ja, tentim! Ko 3 pikësh nga kje. 91 me 85 favorin e Trepçës. Skuadra cila...